Bismillahirrahmanirrahim. Shikojmë sot shumë prej njerëzve, madje shumica e njerëzve, janë ata të cilët nuk agjërojnë të gjithë Ramazanin, por mjaftohen me disa ditë nga Ramazani, ose ndoshta vetëm me një ditë Ramazani që e lidhin me natën e Kadrit. Por a është e mjaftueshme dhe a vlen kjo ditë agjërimi? Kemi një hadith që na transmeton Buhariu në Sahihun e tij, ashtu dhe Imam Muslimi në Sahihun e tij, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Bunia al-Islamu ala khamsin." Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla. Shtylla e parë thot: "Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah." Shahadeti, dëshmia se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut xhelle xhelalu dhe se Muhamedi është i dërguar i tij. Kjo është dëshmia dhe kushti i parë i të qenit musliman. Pastaj thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, është falja e namazit, është dhënia e zakatit, agjërimi i muajit të Ramazanit, pra agjërimi i plot i muajit të Ramazanit dhe kryerja e haxhit. Qoftë në këtë hadith apo në plot hadithet e tjera, por dhe në vet ajetet kuranore që janë zbritur nga Allahu xhelle xhelalu në Kur'anin famëlar, tregohet në formë të qartë, të dukshme, pa pengesa, e kupton çdo njeri që është detyrë, obligim, farz dhe vajxhib për të gjithë muslimanët që të agjërojnë të gjithë muajin e Ramazanit dhe mos të neglizhojnë në këtë detyrë të shenjtë të urdhëruar nga vet i Madhi Zot Allahu xhelle xhelalu. Mirë, dikush mund të pyes me të drejtë, po ne që mund të agjërojmë vetëm një ditë, atë ditë që lidhet me natën e Kadrit, a është e vlefshme ajo ditë, apo ata që agjërojnë ndoshta, domethënë 5 ditë apo 10 ditë nga muaji i madhërisëm i Ramazanit? Duhet kemi parasysh diçka, që llogaritë janë tek Zoti. Nuk jemi ne ata që i ndalojmë njerëzit apo duam t'i pengojmë njerëzit të agjërojnë. Mjafton fakti se çdo njeri i cili e beson Allahun, e beson Zotin që e krijoi, përtej kësaj beson dhe krijesat e Allahut xhelle xhelalu të cilët ai nuk i shikon, beson melekët, por beson dhe në librat e shenjtë, por beson dhe të profetët që ka dërguar Allahu xhelle xhelalu dhe më rëndësishmja, beson në ditën e gjykimit. Ka një ditë që ky do të takohet me Zotin vet, pra në botën e ahiretit, në ditën e gjykimit. Nëse i beson të gjitha këto, ky lloj besimi është i brendshëm dhe nuk vlen nëse ky nuk e shfaq me veprime të ndryshme. E nëse ky njëri e shfaq ndoshta me një namaz, ose me një ditë xumaje, ose me një ditë bajrami, ose me një ditë agjërimi, ose me 5 ditë agjërimi, ose me një dhënje të sadakas, me çfarëdo lloj pune që ky ka mundësi ta kryejë për hatër të Allahut xhelle xhelalu, atëherë kjo mjafton por të quajtur si musliman dhe Allahu i madhërisëm përrjedhoi, do t'ja pranoj atë punë dhe atë adhurim që është duke kryer për hir të Zotit. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë se çdo njeri i cili mjaftohet me një ditë agjërimi, ajo ditë agjërimi është e vlefshme për të, përderisa çdo ditë është një adhurim më vete në krahasim dhe raport me ditët e tjera, por kjo nuk do të thotë që ky njeri nuk duhet të kuptojë se e ka detyrë për të agjëruar të gjithë muajin e madhërisëm të Ramazanit. Argumenti i shumicës dietarëve që kanë shkuar me këtë mendim është pikërisht një hadith që e transmeton Imam Ahmedi dhe të tjerë. Faktikisht ka dhe argumente të tjera, por do të mjaftohem për shkurt domethënë në këtë argument ku tregohet se personi i fundit i cili do të dalë nga zjarri i xhehenemit në ditën e gjykimit do të jetë i parafundit, pra do të jetë një person të cilin Allahu i madhërisëm do ta pyes: "Hel amilta khairan qattu?" A ke punuti ndonjë punë të mirë ndonjëherë në jetën tënde, pra sa ishe në botën, pra në jetën e kësaj dynjaje? Ai do thot: "La illa anni kuntu samihu an-nas fi al-bay'i." Jo, thot, nuk kam bërë diçka përveç se u kam lënë diçka tepër në peshore personit i cili blintra, pra blerësit, që do thot, i mohon të gjitha punët e tjera, përveç kësaj pune të vetme. Çfarë thot Allahu xhelle xhelalu? U thot melekëve: "Tolerojeni robin tim ashtu sikur ky ka toleruar krijesat e mia", pra njerëzit e tjerë, që do të thot Allahu xhelle xhelalu ja ruajti vlerën e një pune të vetme. Mjafton ky që kishte një besim të brendshëm dhe e shfaqi me një punë të vetme, Allahu i madhërisëm
ja bëri të vlefshme, ja ruajti atë punë si resurs për këtë njeri në ditën e gjykimit, së paku për të shpëtuar nga përhershmëria e dënimit në zjarrin e xhenemit. Këtu gjejmë dhe rastin të themi dhe diçka që është e rëndësishme. A mos vallë duhet mjaftohemi vetëm me një ditë agjërimi që lidhet me natën e Kadrit, thjesht sepse duam të shpëtojmë nga zjarri i xhenemit, kur e dim shumë mirë që ndoshta mund të dënohemi sepse nuk kemi agjëruar të gjithë muajin, apo nuk kemi falur rregullisht, apo nuk kemi zbatuar plot urdhrat të tjerë hynor të Allahut xhelle xhelalu. E pra, çështja e vlefshmërisë është diçka tjetër, edhe rreziku që na kanoset për të merituar dënimin në ditën e gjykimit është diçka tjetër. Që do të thotë, çdo kush prej muslimanëve dhe atyre njerëzve dashamirës që e kanë shfaqur besimin e tyre për t'u falur Allahut xhelle xhelalu, qoftë me një namaz të vetëm, qoftë me një ditë xumaje, qoftë me një ditë bajrami, apo duke agjëruar një ditë të vetme për hatër të Allahut xhelle xhelalu, shpresojmë që kjo ditë jetë e vlefshme, edhe sevapet e asaj dite, edhe shpërblimet e asaj dite të jenë të ruajtura te Allahu xhelle xhelalu në ditën e gjykimit, por në të njëjtën kohë i lutemi Allahut xhelle xhelalu të gjithë këta njerëz dashamirës të mundohen të kuptojnë që detyrimet karshi Zotit, detyrimet që kanë raport me Allahun dhe krijuesin që i krijoi janë akoma më shumë. E shpresojmë që Allahu xhelle xhelalu tu çel zemrat edhe tu hap zemrat këtyre njerëzve për tu bindur që ndoshta vitin që do të vi të agjërojnë akoma më shumë, vitin që do të vi të luten te Allahu xhelle xhelalu akoma më shumë, të fillojnë namazet në formë të rregullt edhe të mundohen të jenë musliman të plot me të gjitha ato urdhra hynore me të cilat na ka urdhëruar Allahu i Madhërisëm.